Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, ditë shumë e mirë do të jetë kjo e sotmja për të dashuruarit. Do të jeni të dy palët në humor të mirë dhe gati për të bërë edhe çmenduri të vogla. Beqarët nuk do të jenë me fat në dashuri, kështu që më mirë të qëndrojnë me miqt në mënyrë që të mos mërziten nga vetmia. Buxhetin do e manaxhoni me mjaft për kujdes dhe gjendja nuk do të ketë përkisime përkundrazi. Demi, ditë shumë e qetë ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në lidhje, do flisni lirshëm me partnerin tuaj dhe do i sqaroni të gjitha mosmarrveshjet. Beqarët nuk do preferon të bëjnë ndryshime të statusit dhe do mbeten ashtu si janë. Në planin financiar do ju dalin vështirësi goxha të mëdha, po nuk morët shpejt masa dhe ta ndryshoni situatën do të keni probleme akoma më serioze. Binjakët, ditë jo e mirë do t'jetë kjo e sotmja për të dashuruarit, nuk do ju pëlqejë sjellja e partnerit dhe mund të debatoni ashpër me të. Beqarët do t'jenë ëndrimtar të mëdhenj dhe do zhgënjehen pa mas nga realiteti. Nuk do t'jetë dita e tyre me fat. Në planin financiar, fati do t'jetë gjithkohës me ju dhe nuk do t'keni asgjë për çfarë të qajni. Mund të hiqni edhe para më njanë. Gaforia, ditë e kënaqshme ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në lidhje, do flisni me qetësi me partnerin tuaj dhe emocionet do të shumë fishohen. Beqarët do e gjejnë papritur shpirtin e tyre binjak dhe nuk do mendohen dy herë për të filluar një lidhje me të. Financat do të jenë të mira, por ka rrezik që ju të shpenzoni pa u menduar dhe gjendja mund të destabilizohet. Luani, do ndërtoni një lidhje të qëndrueshme sot ju të dashuruarit dhe do filloni seriozisht të bëni plane për të ardhmen. Nuk do e mbani as pak mendjen tek e shkuara, beqarët do e kenë sërish të vështirë të gjenë personin ideal dhe do vazhdojnë të mbeten vetëm. Të ardhura do i manaxhoni me shumë përkujdes e maturi, kështu që gjendja do vi dal ngadalë duke u përmirësuar. Virgjëresha, ka rrezik që dita e sotme të jetë tensionuar dhe e mbushur me mosmarrveshje. Her pas here nuk do ndjeni as pak mirë dhe do mendoni që t'i jepni fund gjithçkaje. Beqarët do të ndjehen mirë edhe në statusin që kanë dhe nuk do preferojnë të bëjnë ndryshime. Në planin financiar do i keni idetë të qarta dhe do dini si të veproni në çdo moment. Peshoria, jeta juaj në çift do të jetë goxha e mirë gjatë kësaj dite, nuk do e lini asnjë çast pas dore partnerin dhe do kaloni momente fantastike pranë tij. Beqarët do shfrytëzojnë në pafundësi lirinë e tyre dhe do flirtojnë me cilin do që do ju pëlqej. Lidhje nuk do të ketë, por do të ndihen mjaft mirë, me shpenzime tregoni të logjikshëm dhe nuk keni për të pasur vështirësi. Akrepi, ka shumë mundësi që jeta juaj në çift të bëhet edhe me euforike sot, në çdo moment do përjetoni emocione të forta dhe do ndjeni me fat që keni partnerin në krah. Beqarët do të kenë vetëm disa takime rutinë, por asgjë për t'u veçuar, me shpenzime tregoni sa më të kujdesshëm dhe gjendja ka për të qenë e qëndrueshme, por shpenzuat me sëmbyllur do përballeni me pasoja. Shigjetari, ditë mbushur me ulje dhe ngritje do të jetë kjo e sotmja për të dashuruarit, secili prej jush do të ketë mendime dhe idetë e veta dhe nuk do i pranoni ato të tjetrit. Kjo do e ndezë gjithkohës situatën. Beqarët do të ngrenë shumë pikpyetje për jetën në vazhdim, por nuk do guxojnë të hedhin hapa. Në planin financiar do dini si të organizoni të ardhurat që do fitoni. Mbrizjapi, Urani do ndikoj negativisht sot tek jeta juaj në çift dhe mund të lindin problemet e një pasnjëshme mes jush dhe partnerit. Të dy do të mendoni të keni të drejtë dhe nuk do të ulni undën. Beqarët do të jenë romantikë dhe ka mundësi që të bëjnë për vete disa persona njerësh. Financat do të jenë të favorizuara gjithashtu dhe nuk do të keni asnjë tronditje. Ujori, ditë e begat do të jetë kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje, do merreni vesh më së miri me partnerin dhe kënaqësit do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët nuk do të jenë ende gati për të filluar një lidhje dhe nuk do pranojnë asnjë ftesë që do ju bëhet. Buxheti nuk do të jetë as pak ashtu si keni dashur. Kujdes me çdo hap që do të lidhni sepse mund të mbeteni pa para. Peshqit, çështjet e zemrës nuk do të ecin shumë mirë sot, mundohuni të jeni pak më tolerant dhe të matur me kritikat nëse doni të riktheni harmoninë në çift. Beqarët duhet të bëjnë atë që ju thot zemra, pa u menduar për asgjë tjetër. Në planin financiar duhet të jeni shumë të kujdesshëm pasi gabimi i vogël mund t'ju kushtojë shumë. Mos mendoni vetëm për të tashmen. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.